Qeveria vazhdon shkarkimin e punësve dhe rekrutimet e paligjshme të militantëve socialist sipas këtij akti normativ antikushtetues dhe ne i kujtojmë kësaj qeverie se që nga data 1 janar 2014 edhe sipas këtij akti normativ ndalohet çdo rekrutim sipas ligjit vjetër. Edhe truku që kjo qeveri përdori në shkeljet kushtetutës, duke filluar nga data 1 janar, nuk funksionon më. Çdo vend vakant mund të plotësohet tashmë vetëm me procedurat e ligjit të ri të nëpunësit civil. Pra deri më datë 1 prill, qeveria i ka duar të lidhura edhe sipas vet aktit të saj normativ dhe nuk mund të rekrutojë militantët e saj. Çdo punësim i ri pas datës 1 janar është absolutisht i pavlefshëm, është nul dhe nuk prodhon asnjë efekt juridik. Sigurojmë të gjithë nëpunësit civil të shkarkuar pas datës 1 tetor 2013 se edhe këto shkarkime do të shpallen nul dhe absolutisht pavlefshme sapo gjykata kushtetuese të zbardhë vendimin e saj. Partia Demokratike i bën thirrje qeverisë të ndalë shkarkimet e paligjshme si dhe parlamentaron sërish drejtoreshën e departamentit të administratës publike dhe çdo drejtues institucioni apo zyrtar tjetër me përgjegjësi në rekrutimin e personelit se do të mbajnë përgjegjësi penale për shpërdorim detyre dhe dëm ekonomik